Natyrisht që flasim për rrethanat tashmë si dihet nga opinioni publik dhe unë ndërsoj që pas përfundimit të procedurave përkatëse mjekologjore, ekzaminimit dhe ekspertizës përkatëse, a i njëti duhet të sa më bartë të kthehet familjes dhe të kryen ceremonit përkatëse të varrimit, mirë po kur kemi parasysh faktin që kemi të bëjmë një fëmijë i cili përveç se nuk ka as gatishmëri, as vullnet për të bashkëpunuar me autoritetet tona, atëherë natyrisht që në rrethanat e tilla mënyra e komunikimit zhvillohet përmes mekanizmave ndërkombëtar me theks të veçantë të UNMIK-ut dhe në rrjedh kësaj vlerësoj që një procedurë e tillë mund të marrë një kohë. Përveç kësaj, natyrisht që tashmë jemi dëshmitar të tendencës autoriteteve serbe, autoriteteve politike serbe për ta përdorur këtë rast për të shëndruar në viktim, prandaj vlerësoj që këto e bëjnë situatën edhe më komplekse dhe mund të marrë kohë sjellja e trupit të ndjerit dhe dorëzimi i ti familjes. Po natyrisht që është e padrejtë për faktin se siç e thash autoritetet tona edhe përkundër përpjekjeve me theks veçantë këtë rast ministrisë së punëve të jashtme dhe të diasporës janë jashtëzakonisht të mangëta në kuptim të informatave për faktin se siç dihet autoritetet e shtetit serbisë nuk kanë gatishmëri, nuk bashkëpunojnë fare në asnjë fushë e në këtë drejtim edhe as edhe në këtë lëmi. Prandaj vlerësoj që kjo do të duhej me qenë një moment reflektimi edhe për fëmijën tonë verior se është e nevojshme, është e domosdoshme rritja e nivelit të bashkëpunimit sepse me rritjen e nivelit të bashkëpunimit potencialisht ndoshta do të mund të evitoheshin situata të tilla të ngjashme të ardhmen. Po natyrisht që ka pas, domethënë të spekulime të nduar ndoshme për kësaj përkat kësaj çështje, prandaj vlerësoj që autoritetet përkatëse në këtë rast mjekësia ligjore edhe e Serbisë, por nikosisht unë vlerësoj që edhe pas kthimit të tij duhet të bëhet një ekzaminim nga ana e institutit tonë të mjekësisë ligjore dhe ato do të evitoheshin çdo spekulim ose thashë them që po çarkullojnë mbi baza le të themi të përditshme në lidhje me rastin e fjalë. Natyrisht që po flasim për një shtet i cili në krye të cilit është një person i cili me propagandë jo vetëm i ka ndihmuar në regjimin gjenocidal, prandaj gjithçka prej një mekanizmi të tillë shtetëror është e pritshme, mirë po sa i përket këtyre çështjeve unë vlerësoj që duhet më javlon kohës dhe më javlon organeve përgjithëse për me konstatuar një gjë të tillë. Natyrisht që po flasim për një person i cili me vite të tëra ka qëndruar në institucione korrektuese dhe në këtë drejtim shteti ka qenë përgjegjës për riedukimin dhe risocializimin dhe kthimin e tij si person të obishëm në shoqëri dhe në këtë drejtim shteti ka dështuar në kryerjen e këtij misioni i cili në fakt është atë qëllimi kryesor i dënimit, sikundër që i ka mundsuar vendosi në një institucion korrektues të tipit të hapur siç është qendra korrektuese në Spërkovnicë. Prandaj këto dyja elemente në radhë të parë dhe para se gjithasht janë përgjithësi institucione shtetërore dhe duhet besoj që krahas hetimeve të natyrës administrative siç është thënë po merren nga ana e inspektoratit si institucion përgjegjës për mbikëqyrjen e ligjshmërisë së punës së institucioneve korrektuese dhe të shërbimit korrektues, sa më parë të involvohet edhe mekanizmi i prokurorisë për ta konstatuar se ku është bërë shkelja e cila pastaj ka rezultuar natyrisht me pasoja fatale.